A, sa kisha dash me dita është nona të më përcjell ajo. Se kum pas një porosi m'ja lon. Kështu që ishalla është tu më njek, tu më shiku, edhe ishalla po mundet m'ja dal pa mu. Se e ka pak zor. S'di pse m'erdh n'mene. Nuk e di. Uh, ma më veç kisha dasht me të thonë, ishalla po Më në fund u thava. Fashionista. E di që mërzitesh. Uh, po kisha dasht me të thonë, ishalla po mundesh m'ja dalë pa mu. Se pak është problem me ditë kuptoj. Veç dije që është për të mirën e neve dyve. Kështu që du shumë, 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 shumë. Edhe krejt ato sakrifica që i ke bo n'jetë për mu, shpresoj që kur dal prej ujit, krejt me t'i shpërbly. E du shumë, shumë, mos u mërzit për mu. Edhe pse unë nuk jam tu u mërzit, jam shumë mirë, po veç më erdh n'mene ashtu. Dije që je pika jeme e dobët. Du shumë.